Miqtë e Euronews, ju përshëndes, mirë se vini, do të jemi bashkë edhe për gjatë këtij sezoni prej orës 12:30 deri në orën 15:30 për të përcjell hapasapi gjithçka do të ndodh në kohë direkte sa i takon aktualitetit, jo vetëm politik apo të krimit, por edhe social. Në fakt, një nga çështjet për cilat është folur më shumë gjatë kësaj vere, përpos gjithçkaje, ka qenë ajo e Fredi Belerit, fituesit të Bashkisë së Himarës nga zgjedhjet e fundit lokale të mbajtura po këtë vit, por që duket se situata vijon të mbetet e njëjtë me pikpyetje të mëdha që pas arrestimit të tij vetëm pak përpara se të votohej dhe pak përpara se ai në fakt të shpallej fitues, një protestë e cila solli emra të rëndësishëm në Himar sa i takon qeverisë dhe pushtetit lokal në Greqi. Kryetari i Bashkisë Selanikut, po ashtu kryetari i Bashkisë Athinës, apo edhe ministri i jashtëm kanë qenë prezent në Himar. Ministri i jashtëm me anë të një videomesazhi për ta sqaruar, ndërsa dy kryebashkiakët ishin prezent personalisht në atë protestë që u mbajt në Himar gjatë kësaj vere për të liruar Fredi Belerin. Diçka që, siç u thash, nuk ka sjell vetëm reagimin e politikës në vend dhe opozitës këtu, ata të cilët Fredi Beleri në fakt përfaqësonte koalicionin Bashkëfitojmë, kujtojmë Metën dhe Berishën, por solli reagim edhe nga politika në Greqi. Diçka që zgjoi vëmendjen edhe të mediave greke. Ajo që gjithashtu të roqi vëmendje pak ditë më parë ishte një shkrim i bërë në një të përditshme të njohur greke, Kathimerini, aty ku kryeministri Rama, pasi pa një shkrim të bërë nga gazetari Pavlos Papadopoulos, reagoi duke i dërguar atij një mesazh. Historinë ju e keni ndjekur në fakt në rrjetet sociale, vetë kryeministri e ka shpërndar se si ai i dërgoi një mesazh Papadopoulos, gazetarit i cili bëri shkrimin, dhe tregonte në atë shkrim se pse në fakt Fredi Beleri duhet të betohej në ambientet e burgut dhe të ishte ai kryetari legjitim i Bashkisë së Himarës. Diçka që Rama nuk është se e pa me fort pozitivitet dhe ndaj mendoi të dërgonte një mesazh Papadopoulos duke i kërkuar atij të zhvilloni një intervistë bashkë. Historinë tani më e dini, e keni parë edhe në Instagramin e kryeministrit, Papadopoulos pranoi të zhvillojë këtë intervistë dhe në fakt ne e kemi në këtë çast në një lidhje direkte vetë gazetarin i cili zhvilloi këtë bisedë me kryeministrin Edi Rama. Pavlos, thank you very much for being with us at Euronews today. Faleminderit që jemi në Euronews. Thank you. Sidorela, thank you for having me. I actually want to know more about the first SMS that you took from Prime Minister Edi Rama. At the moment, you really didn't know that it was him, or it was all a show from him or from you, yes, I don't know. A dije që ishte do të merre një mesazh, dua di pak me momentin e parë kur morë mesazhin nga kryeministri Rama, ishte gjitha një show nga ana e tij e jote apo realisht nuk e dije? Well, it happened last Monday morning, and suddenly I received a message on my WhatsApp. Ndodhi të dielën e kaluar dhe unë pash mesazhin në WhatsApp. Saying I'm Edi Rama, and you wrote about the Beleri issue, and without asking me, I would like to present my side of the story if you wish. Okay, Rama i ka shkruar, pak a shumë ne e dim historinë, Rama i ka shkruar, unë jam kryeministri i Shqipërisë, kam parë shkrimin tuaj dhe do doja në fakt të tregoja edhe anën time të historisë dhe jo vetëm atë që ju keni shkruar. Sidorela, John, I now listen to you again a bit. Sorry, you don't hear me? Now, yes, I hear you now. I hear you now. So I said, yes, of course you can have an interview with us, and it's an honor for us to have an interview with the Prime Minister of Albania. Ishte një nder në fakt për ne të kishim një intervistë kryeministrin e Shqipërisë për këtë çështje. But how do I know that you are really Edi Rama? Because I didn't have okay, your actually we know the story. Por si ta di unë thotë që ti je kryeministri Rama. Po në fakt ne e dim historinë. The Prime Minister Edi Rama posted it on Instagram, Facebook, and everybody knows the connection that you had with him and the SMS. Të gjithë kemi parë mënyrën se si ka komunikuar Edi Rama për ta shkurtuar në fakt bisedën, duke qenë se ne dim mesazhin. It was not a show, okay? It was true. Nuk ishte një show, një aktrim, ishte e vërtetë e gjithë biseda. Yes, it was true. I want to know something. I've written the first article that you posted at Kathimerini. Unë kam lexuar artikullin e parë që ti postove te Kathimerini, and I saw the interview you had with Prime Minister Edi Rama. Dhe gjithashtu e pash intervistën që ju patët me kryeministrin Edi Rama. I just want to stop at some points that you wrote at your first article. Unë dua të ndalem në disa nga pikat që ti shkruajte në artikullin tënd të parë, so you can make it clear if you changed your mind for those things after you had the interview with Prime Minister Edi Rama, or you still think the same? Okay? Is it okay for you?
Yes. Atëherë, do të bëjmë të gjë. Just a moment, please. Do të bëjmë të gjë për ta seruar edhe për ju që na ndiqni. Do të marrim një nga një disa nga pikat kryesore të shkrimit që Ramës i tërhoqi vëmendjen që Pavlos kishte bërë më herët dhe do të ndalemi një nga një për të parë nëse gazetari është bindur vërtet pas intervistës që ka pasur me Ramën për disa detaje apo jo. Is it okay for you, Pavlos? Yes, absolutely. Well, I accept the arguments of Edi Rama. I highly respect the way he expressed them and the truth on behalf of the Prime Minister's office of Tirana. But it is persistent, the idea in Athens, that Fredi Beleri was set up by the police. Perhaps the Prime Minister did not... Atëherë, Pavlos thot që unë respektoj në fakt gjithçka që Rama thot në argumentat e tij, por gjithashtu ndaj dhe opinionin që flitet kryesisht në Athinë në atë çka shkruaj. Yes. And therefore we have a problem right now, and we hope that in the end we will have a different outcome and Beleri will be out of prison. Në fakt, presim dhe pretendojmë që në javët apo muajt në vijim Beleri të lirohet dhe ai të ketë mundësinë të kryejë atë çka detyra i takon në fakt pasi fitoi zgjedhjet. Okay, let's stop at some points, okay? Ne ndalojmë në disa pika of your first article. Okay, atëherë Pavlos thot në shkrimin e tij, pra gazetari thot se prezent në protestën që u mbajt në Himar ishin kryetari i Bashkisë së Selanikut, gjithashtu kryetari i Bashkisë së Athinës, ndërsa me anë të një videoje mesazhi ishte edhe ministri i jashtëm. I want to stop at this part. Dua të ndalem në këtë pjesë. Atëre, lëvizja u bë, thot Pavlos, që t'i çohej një mesazh Ramës nga Greqia, që Greqia nuk do të jetë e gatshme të pranojë këto skema pa ngritur disa pikpyetje për cilësinë e demokracisë në Shqipëri. I want to talk a little bit more about the democracy in Albania and what Greece thinks about it. Duat ndalem pak tek demokracia në Shqipëri dhe çfarë mendon Greqia në fakt për këtë. What do you think about the democracy in Albania, the quality of justice and the media and everything else? Çfarë mendoni ju për demokracinë në Shqipëri? Median apo lirinë edhe të drejtësisë për të vepruar? Even just before, until before the arrest of Beleri, we had a great opinion about the progress Albania has made in terms of democratic rights. Ne kishim një mendim shumë pozitiv për mënyrën se si është rritur demokracia në Shqipëri. And Albania's right to become a member of the European Union. Dhe të drejtat që Shqipëria ka për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. But suddenly, Beleri's detention happened in such a way Arrestimi i Belerit ndodhi në një mënyrë that many doubts were raised in Athens about the way the institutions work for all citizens. Of course, rriti dyshimet e mëdha se si nga Athina, pra u rritën dyshimet e mëdha se si funksionon në fakt drejtësia në vendin tonë në Shqipëri. The main reason for that was that first Beleri was not caught on the act. And so pika kryesore është se Beleri nuk u kap duke kryer atë akt, pra nuk ka asgjë që e provon këtë. So even if the allegation is correct, he could not serve prison for edhe a sikur crime. Arrestimi të ishte i drejtë, ai nuk duhet të mbahej në burg. For an alleged crime that he was not present. Për një krim që nuk u kap duke e kryer, pra nuk pati fakte konkrete, thot Papadopoulos. And the second thing is that during the days before and during the election day, mayoral election day in May, there were 31 incidences of alleged bribing, and only one candidate is in prison right now. Okay, I understand what you say. Pika e dytë sot është që pati edhe kandidat të tjerë të cilët u kapën apo shitblerje vote, gjëra që nuk shkuan ashtu siç duhet në zgjedhjet e majit që u zhvilluan në Shqipëri, por i vetmi kandidat i cili u burgos dhe u mbajt në ato ambiente ishte Beleri. There is a moment at your article that you mention Sali Berisha. Ka një moment në artikullin tuaj që ju përmendni Sali Berishën. And I want to stop here. Rama dhe Berisha janë armiq të përbetuar. Çka do të thotë se kjo e ktheu Himarën në një fushbetej për rivalitetin e tyre duke kthyer Belerin në një viktim. Kalojmë në pjesën tjetër, regjia? Atëherë, Rama thuhet
mban deri diku edhe atë çka Washingtoni dëshiron. Kjo për shkak se shikoni pak çfarë pikash ka kapur Papadopoulos. Berisha është i padëshiruar në Washington. Dhe shpjegohet mënyra se pse Berisha është shpallur i padëshiruar. Dhe në fakt ka informacione, sipas disa burimeve, se gjithashtu Beleri nuk ka një vizë për të udhëtuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shkojmë në tjetrën? Se dua të shtroj gjithë pyetjen. Çka do të thotë se Rama është pak a shumë duke bërë atë që amerikanët dëshirojnë, duke parë se si në fakt ata kanë një mendim shumë negativ për Berishën dhe Belerin. Papadopoulos, you think this is a game from Edi Rama or from United States of America, or is something that Rama knows that America wants and he is doing it? Ti mendon se kjo është një lojë e Ramës, një lojë e Amerikës, apo është diçka që Amerika do dhe Rama është duke bërë lojën e tyre? Well, what I do think is that certainly Edi Rama has the support of the United States. Ajo që unë di është që Rama e ka mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. And we also know that Berisha campaigned with Beleri in Himara. Dhe gjithashtu dim që Berisha kandidoi me Beleri në Himarë. Therefore, there are some sources that they say that the foreign powers that they guarantee the new justice system in ata që Albania. Garantojnë sistemin e ri të drejtësisë, pra SPAK-un. Actually, they wouldn't pay much attention to something that has to do with Berisha. Nuk do t'i kushtonin shumë rëndësi diçkaje që ka të bëjë me Berishën. Who could not travel to the United States after 2019 that Antony Blinken singled him out. Sidomos pas asaj që ndodhi në 2019-ën. 2021, fal. I just want to know something, which is very important. Yes. You talk about SPAC. And you say that SPAC was a creature from United States of America. Ju flisni për SPAC, se këtu duat ndalem. Dhe thoni që SPAC është një krijesë e mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. That's why you think that Beleri is becoming a victim? Kjo është arsye pse mendoni që Beleri po kthehet në një viktim? I think that Beleri became a victim Mendoj që Beleri u kthye në një viktim because of the way the police reacted against him. Nga mënyra se si policia reagoi ndaj tij. Then the procedure is automatic to SPAC. It's not a matter of SPAC. Hapat e radhës ishin direkt automatikisht në duart e SPAC-ut, por nuk është e drejta e SPAC-ut. Yes, there is the prosecution at the first and the arrest by the police is not a matter of SPAC. Then the second part of the whole situation. Just a moment. Atëre, ndalimi dhe arrestimi nuk është diçka që I takon SPAC-ut, por ajo që vijoi më pas, thot Papadopoulos, ishte një akt I tyre që I takonte më pas të kryenin gjithë procedurat. Yes. So, SPAC and America are playing the game of Edi Rama? Because I don't understand this part of the article. Because you don't say it, but you let everybody who is reading this. No, SPAC has to conduct an investigation that takes time. SPAC-u duhet të kryejë një investigim. Yes, but at the beginning, what happened it was not an investigation conducted by SPAC. It was an arrest, a sudden arrest conducted by the police. Por ajo që ndodhi në fillim, pra në momentin që Beleri u arrestua, nuk ishte një investigim I SPAC-ut, ishte policia që e ndaloi dhe arrestoi atë. Pra nuk ka ndodhur asgjë nga SPAC-u. Më pas SPAC-u ka marrë çështjen. The rest of the number of alleged bribings across Albania in the same day, the rest 30 incidents, are going to be investigated by SPAC as well. But the alleged perpetrators of these crimes are out of prison right now because it's absolutely disproportionate to be in prison for 300 years. So, ideja është që aktet e tjera që janë kapur si shkelje në zgjedhjet e majit të zhvilluara në Shqipëri janë duke u hetuar nga SPAC-u, por të gjitha kandidatët cilët po hetohen janë të lirë, ndryshe nga rasti I Belerit, I cili është duke u mbajtur I arrestuar. I saw the interview with Prime Minister Edi Rama. Unë e pash intervistën me Kryeministrin Edi Rama. Tell me more about how you understand
actually all the situation after you had the interview with him? You still think the same, that Beleri is a victim, or you changed your mind? Pas bisedës që pata me kryeministrin Viontë, mendosh që Beleri është një viktimë e politikës në Shqipëri apo ke ndryshuar mendje? Well, I respect the Prime Minister of Albania, even before I met him, because unë respektoj kryeministrin e Shqipërisë edhe përpara se të flisja me të. I know his history in politics. I know that he's an established and recognized artist across Europe. And I know that he's been governing Albania for 10 years, and during these 10 years... E di që ai po qeveris Shqipërinë prej më shumë se 10 vitesh. Many reforms have been taking place, and the GDP per capita has increased 50%. Okay, so I understand. All the respect you have about the Prime Minister. Let's go to the other part. Okay, kuptoj gjithë fjalët pra që I njeh, po themi si pozitive kryeministit Rama, por shkojmë në pikën e rëndësishme. Yes, I told the Prime Minister that Beleri has been set up by the police, and then the rest of the procedure is a judicial procedure. And Edi Rama replied to me that we don't know everything about the issue. I respect the answer. Edi Rama mu përgjigj se nuk e njeh të gjithë çështjen ashtu siç duhet, dhe se gjitha ka qenë një veprim I policisë në fakt arrestimi I tij. He pointed out to the Prime Minister that we will know everything when all evidence will be presented. Të gjitha provat do duhet të paraqiten. At the day of when the court is convened. So I respect and I accept. Papadopoulos, why in Greece the media or everybody else there wants Beleri to be sworn in jail? Pse kërkoni të gjithë në Greqi që Beleri të betohet në ambientet e burgut? The legal circles in Athens believe that he still has a right to be sworn in prison. Në Greqi në fakt e gjithë politika mendon se ai ka të drejtën e tij për të betuar edhe në ambientet e burgut. Because somebody in prison does not lose his democratic rights. Sepse dikush që ndodhet edhe në ambientet e burgut ka të drejtat e tij që demokracia I fal në fakt. Duke qenë se në të vërtetë për ta shtuar këtë që thot Papadopoulos, nuk është se ka një vendim final që Beleri është fajtor, ai vijon të jetë duke u hetuar. Do you think that the Beleri situation will affect the relationship between Albania and Greece? Mendon që situata e Belerit do të prekë marrëdhënien mes Shqipërisë dhe Greqisë? Well, yes, it does affect the relationship between Albania and Greece. At the time, we didn't expect to have such an incident right now, and it was a time that the relationship between the two countries were at a very good point. Në fakt ne nuk e prisnim që të ndodhte një incident I tillë, duke qenë se deri në këtë incident marrëdhëniet mes të dy shteteve ishin mjaft të mira. So, but what the Prime Minister told to us that perhaps, if the law permits, his own idea is that the Albanian state should have to wait until the trial before take final decisions about the Beleri regarding. Pra kryeministri Rama thot Papadopoulos na premtoi dhe na tha se do të pritej deri në momentin që do të merrej një vendim për Belerin, e më pas do të merrej vendimi nga vetë qeveria ose vetë kryeministri në këtë rast. But tell me something. Did you ask the Prime Minister Edi Rama about the situation if Beleri will be free? Will he be at his position, or Rama will not work with him? Por më thuaj pak, a u përgjigj Rama pyetjes kryesore në rast se Beleri deli pafajshëm dhe bëhet kryetari I Bashkisë së Imarës, a punon Rama me Belerin si kryetar bashkie? Well, if the trial leads to... No, I didn't ask him something like that. But I assume that if Beleri Nuk jam për atë pyetje. Por nëse Beleri lirohet nga gjykata si pafajshëm, by the courts, I'm sure the Prime Minister, as in every democratic elected Prime Minister in every country, would work with an elected mayor. I don't doubt about Edi Rama, the democratic leader. He has fought all his life for democracy. Edi Rama, as well as Beleri. Ka luftuar gjatë gjithë jetës Rama për demokracinë, thot, kështu që do duhet punoj me Belerin, nuk mendoj që ai nuk do të punoj me të. The last important...
accepted as a democratic leader. Ai do ta pranonte si një lider demokratik diçka të tillë. Po, do na duhet ta shohim nëse Rama do të punojë me Belerin, nëse Beleri është i pafajshëm. I want to know something else, the last question. Dua të di një pyetje të fundit. The last important meeting in Greece with all the leaders from the Balkan. Rama not invited, the president of Albania invited and he didn't go there. Is it bad for the relationship between Albania and Greece? Ta kemi fundit i rëndësishëm që u mbajt në Greqi, Rama nuk uftua vetëm presidenti ynë nuk pati një agjendë të lirë për të shkuar atje, diçka që krijon një farë ngërçje në fakt, duke qenë se ishin gjithë liderët e Ballkanit aty. A ndikon kjo në marrëdhënie? It is a setback, certainly, but I'm sure that it will be overcome. Jam i sigur që do të ketë një takim tjetër në të ardhmen. You think everything will be in peace at the future, in peace? It will be okay? We have to be in peace. We're neighbors, we're very close. Duhet jemi në paqe, në fakt. Ne jemi vende fshinje, jemi të afërt. Hundreds of thousands of Albanian citizens have been contributed for 30 years in this country, in Greece. Pafundësisht shqiptar kanë kontribuar në rritjen e Greqisë në shtetin tonë. And Greeks and Albanians go up and down, Albania and Greece all the time. The new roads have been constructed. We're friends. We have to overcome this. Okay. Thank you very much, Papadopoulos, for being here at this interview. Thank you very much. Faleminderit që isha me ne. Duhet të ketë paqe, thot Papadopoulos, thank you. Duhet të kemi një marrëdhënie të mirë, jemi vende fshinje dhe shqiptarët kanë kontribuar me punën e tyre për 30 vite në Greqi, duke ndihmuar Greqinë të rritet e të bëhet kjo që është sot. Sigurisht që marrëdhëniet kanë uljet e ngritjet e tyre, por padyshim që duhet jemi në paqe dhe gjithçka të shkojë pozitivisht. Pyetëm Papadopoulos për intervistën me Ramën, pyetëm nëse ka ndryshuar mendim në fakt për disa pika kryesore të cilat ai kishte cekur në shkrimin e tij të parë ku fliste për demokracinë në Shqipëri që duket se nuk është fort në pozita pozitive pas asaj që ndodhi me Belerin e ceku me të drejtë në fakt edhe vetë Papadopoulos duke thënë se kemi pasur një mendim pozitiv për mënyrën se si po shkonte e gjithë situata në Shqipëri sa i takon drejtësisë, por gjithçka ndryshoi pas asaj që ndodhi me Belerin. Gjithashtu ai u ndal të flasë edhe për mënyrën e një lidhjeje që kishte bërë në shkrimin e tij dhe që u përpoq të sqaronte sa i takon përfshirjes së Amerikës në të gjithë të situatë. Ai e la të nënkuptoi. SPAK është një krijesë e Amerikës, e financuar nga ta, e mbështetur, nga ta dhe sigurisht që Shqipëria po themi deri diku e ka një sistem drejtësie, por shpallja si i padëshiruar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Berishën, e gjithashtu një vizë që sipas burimeve Beleri nuk e ka për të udhëtuar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka bërë që Rama ta ndërmarrë sipas Papadopoulos këtë lëvizje dhe këtë akt ndaj Belerit, duke menduar që padyshim do ta ketë mbështetjen e amerikanëve, ashtu siç ai ceku që po, Rama e ka mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Papadopoulos së fakt kishte mendimin se kryeministri Rama do të bashkëpunonte me Belerin në rast se drejtësia do thoshte që është i pafajshëm. Rama diçka të tillë e ka thënë në intervistën që ishte me të, duke thënë do presim deri në momentin e fundit që të kuptojmë nëse gjykata do të vendosë që Beleri është apo jo i pafajshëm. Më pas do të shohim se do të vijojë gjithçka. Duket e vështirë që Beleri të betohet në ambientet e burgut, paktën afati kohor ka kaluar, ka përshtypje ka qenë data 20 gusht, afati i fundit kohor që Beleri të betohej në ambientet e burgut për të qenë kryetari legjitim i Bashkisë së Himarës. Megjithatë në Greqi tregoi gazetari Papadopoulos besojnë ende se ekziston e drejta demokratike dhe ligjore që Beleri ta bëjë diçka të tillë.